Ulet numri i mamografive, situata e krijuar nga COVID-19 dhe frika e infektimit, ka bërë që shumë gra të mos bëjnë ekzaminimin e gjirit. Numri i pacienteve që shkojnë në poliklinikën e qytetit të Korçës, prej janarit e deri në këto momente, është shumë herë më i ulët krahasuar me vitin e kaluar. Në vitin 2019, në periudhën janar-tetor janë kryer 1574 ekzaminime të gjirit, ndërkohë që për të njëjtën periudhë gjatë këtij viti janë bërë vetëm 238 mamografi. Për mjeken onkologe Besmira Malaj, ekzaminimet për diagnostikimin e hershëm të kancerit të gjirit janë shumë të nevojshme. Ekzaminimi i gjirit është një nga ekzaminimet më të rëndësishme në jetën e një femre apo të një gruaje. Është shumë i rëndësishëm sepse na ndihmon për të kapur sa më shpejt ndryshimet që ndodhin në gjirin e një femre. Kapja në fazë të hershme, le të themi, është jetë shpëtuese, pasi ekzaminimet e gjirit dhe gjithashtu trajtime janë zhvilluar shumë, ne tashmë kancerin e gjirit nuk e quajmë më kancer të pashërueshëm ose jetë kërcënue, sigurisht që në një fazë të vonshme mundësit për të bërë një trajtim ashtu siç duhet janë më të vogla për shkak dhe të sëmundjeve të tjera shoqëruese ose përhapjes së gjirit që prek organet të tjera. Kapja në fazë të hershme na jep mundësi ne si mjek dhe pacientëve gjithashtu që të flasim për një shërim të kancerit të gjirit dhe jo më një trajtim të përkohshëm. Të gjitha gratë nga mosha 35 deri në 40 vjeç e lartë duhet të bëjnë mamografin çdo 1 deri në 3 vjet. Rreziqet për kancer të gjirit rriten me rritjen e moshës, por ka edhe nga ato gratë të cilat pranojnë që nuk kanë bërë asnjëherë mamografi në jetën e tyre. Jo, s'kam bërë. Po, e dini që është e rëndësishme? E di, që është shumë e rëndësishme dhe ju them të gjitha grave, muaj i tetor është muaj i kancerit të gjirit e duhet t'i bëjnë. Kemi bërë në fshat, ka ardhur në zëmblake kemi bërë. Të kontrolohen, trupat, gratë. Kam bërë njërë, me sol në fshat, ka disa vite. Duhet të bëhet shpeshera jo, po neve këtë ndjekë më parë, të kujdesen. Për të mirë në tyre është kjo, të kujdesen sa më shumë për gjantë. Se mos kujdesen, falas, gjeja. Keni bërë ndonjëherë mamografinë jetën tuaj? Jo. E dini se është shumë e rëndësishme? Po e din, po s'kemi patur mundësi të kemi dhe. Është e tretë që po e bëj këtë mamografinë. Dhe është shumë e rëndësishme që ta bëjnë të gjithë, se kjo është shumë parandelim. Ato duhet të vënë me patjetër edhe gjë mos kanë. Duhet të vend të bëjnë mamografinë. Gjithë muaj tetor njihet si muaj roz dhe kjo lidhet me fushatën sensibilizuese për ndërgjegjësimin e zbulimit të hershëm të kancerit të gjirit dhe përgjatë gjithë muajt mamografit janë falas për të gjitha gratë dhe vajzat.